Moderatorja Bora Zemani duket se tashmë u është rikthyer problemeve të saj. Me anë të një postimi në Insta Story, ajo tregon se është rikthyer në Shqipëri, ke cituar kështu edhe shprehjen: "U ktheva tek problemet e mia." Kujtojmë se më herët ajo postoi një video teksa ndodhi në aeroport, ku në sfond dëgjoi një zë që thoshte: "Kam 99 probleme, por po i njoroj të gjitha dhe po hipi në avion." Beatrix nga ana tjetër ironizoi moderatorin teksa publikoi një video tepër të ngjashme sa i takon problemeve që vajzat kanë dhe duan t'ju shmangen.